4 persona morën pjesë në atentatin me armë zjarri të një ditë më parë ndaj biznesmenit Erdi Angjeloshi, i cili mbeti i plagosur dhe u vra 70-vjeçari Selman Mihana, ekonomist pranë kompanisë të përpunimit të inerteve në gurës të Kurbinit. Në këtë përfundim kanë dalë hetuesit pas veprimeve hetimore, të kryera dhe mbledhjes së dëshmive në vendin e ngjarjes. Sapo shënjesë Angjeloshi ka hyrë në biznesin e tij, atentatorët erdhën me një automjet Range Rover me ngjyrë të zezë, të cilin e ndaluan te porta hyrëse e kompanisë. Tre prej tyre zbritën nga makina dhe të maskuar u afruan në këmbë drejt godinës së administratës, ku ishte pronari Erdi Angjeloshi. Sapo u afruan, njëri prej tyre foli në gjuhë të huaj dhe më pas qelloi me breshëri plumbash në drejtim të biznesmenit, por vetëm dy prej tyre prekën në trup Gjeloshin, pasi arriti të largohej dhe të hynte në zyrë. Me të ishte ekonomisti Selman Mihana, i cili në tentativë për të mbrojtur pronarin mori disa plumba në pjesë të ndryshme të trupit, që i shkaktuan vdekjen e menjëhershme. Në momentin e atentatit, ka pasur dhe punonjës të tjerë brenda kompanisë së inerteve, të cilët po shpërndaheshin për të nisur punën dhe kanë shpëtuar për mrekulli. Tre personat e maskuar kanë hipur sërish në makinën e Range Rover, ku po i priste një person i katërt i cili kishte rolin e shoferit. Sipas dëshmive të punonjësve, njëri prej autorëve ka folur në gjuhë të huaj, por nuk kanë arritur ta kuptojnë. Policia shoqëroi dhe mori në pyetje mbi 10 persona, por nuk ndihmuan në hetime. Pista kryesore është ajo e hakmarrjes, pasi në vitin 2002, 51-vjeçari Erdi Angjeloshi bashkë me të vëllain ishin përfshirë në një ngjarje, ku mbeti e vrarë një grua dhe u plagos një polic, por në sit, po kalojnë edhe konflikte të tjera. Referuar dinamikës së ngjarjes, mendohet se autorët i kanë ruajtur lëvizjet e tij.